14 qershor, sa shumë dëshiron Perëndia të bekojë. Zoti do të kënaqet përsëri duke të bërë të mirën. Ligji për të rirë 30:9. Perëndia na bekon me dëshirë. Ekziston një lloj gatishmërie në bamirësinë e Perëndisë. Ai nuk pret që ne të vim tek ai. Ai na kërkon, sepse është kënaqësi për të na bëjë të mirën. Perëndia nuk pret për ne. Ai është duke na kërkuar. Ky në fakt është përkthimi drejt për drejt i Psalmit 23:6. Me siguri, pasuri dhe mirësi do të më shoqërojnë në gjithë ditët e jetës time. Perëndis i pëlqen të tregoj mëshirë. Më lejo të them sërish. Perëndis i pëlqen të tregoj mëshirë. Ai nuk është hezitues, i pavendosur ose i lëkundur në dëshirat e tij për t'i bërë mirë popullit të tij. Zemërimi i tij mund të derdhet vetëm pasi janë hequr shullat e fortë, por mëshira e tij çlirohet jashtëzakonisht lehtë. Këtë donte të thoshte kur ai zbriti mbi malin e Sinait dhe i tha Mojsiut: Zoti Perëndi, i mëshirshëm dhe i dhemshur, i ngadalshëm në zemërim, i pasur në mirësi dhe në besnikëri. Eksodi 34:6. Këtë donte të thoshte te Jeremia 9:24. Jam Zoti, që ushtroj mirësinë, gjykimin dhe drejtësinë mbi tokë, sepse kënaqem me këto gjëra, thot Zoti. Perëndia nuk është kurrë i irrituar ose i paduruar. Zemërimi i tij nuk ndizet kurrë kollaj. Përkundrazi, ai është pafundësisht energjik dhe ka një entuziazëm absolutisht të pakufishëm për përmbushjen e kënaqësive të tij. Vështirë se mund ta kuptojmë këtë, sepse thjesht për të mbijetuar na duhet të flem çdo ditë, e jo më për të lulëzuar. Emocionet tona shkojnë lart e poshtë. Ne mërzitemi dhe dekurajohemi një ditë dhe ndjejmë shpresë dhe ngazëllim ditën tjetër. Ne jemi si gejzer të vegjël që gurgullojnë, spërkasin dhe shpërthejnë në mënyrë të çrregullt. Por Perëndia është si një ujëvar e madhe e Niagarës. Ti sheh 186.000 ton ujë që derdhen nga shkëmbinjt çdo minutë dhe mendon: me siguri që kjo s'mund të vazhdojë me këtë forcë vit pas viti. E megjithatë vazhdon. Kështu është Perëndia kur na bën ne të mirën. Ai nuk lodhet kurrë. Nuk bëhet kurrë e mërzitshme për të. Niagara e hirit të tij nuk ndalon kurrë.